Ministria e Bujqësisë, pyetarisë dhe zhvillimit rural vazhdon me përkrahjen e saj financiare për fermer. Për herë të parë duke filluar nga ky vit, nëse jeni kultivues i farës së grurit, i mistrit ose i kulturave vajore, lule tielli, kolzës dhe sojës, mund të aplikoni nga 2 prilli deri me 1 maj për të përfituar subvencione për sipërfaqet e mbjella. Po ashtu, nëse merreni me prodhimtarinë e qumshit dhe vezëve, ju mund të aplikoni deri me 15 maj dhe të përfitoni grante investive për përmirësimin e infrastrukturës dhe pajisjeve në fermën tuaj. Projektet publiko-private të grupeve lokale të veprimit që kanë ndikim në përmirësimin e jetës së popullatës rurale përfshihen gjithashtu në këtë valë të financimit. Për informata më të hollësishme, kontaktoni zyret përkatëse.